Përshëndetje miq. Përshëndetje. Është një nga ato intervistat e rralla në fakt që të emocionon që në hyrje të në derë. Jemi në shtëpinë e zonjës Aitanga Lubonja. Preferova ta quaja aktiviste shoqërisë civile, megjithatë është një gazetare që mban vite të tëra pune mbi supe. Por në fakt çfarë ndodh? Ka progres, ka dhe regres në mos qëndrim në vend dhe mbase kjo është më e keqja. Ndodh që shpeshherë në këto realitetet tona të shikojmë histori njerëzore nga më të trishtat, por ama kur vjen nga bota e medias dhe ke dhënë një kontribut për këtë shoqëri dhe endesh, le të themi rrugëve, për përdor një term, lejoni ta vendos në thonjza, pa një shtëpi dhe pa një mbështetje, flasim në këtë rast ekonomike, historia vlen të përsëritet her pas here dhe ne të ndërgjegjsohemi, pse jo t'i vëmë gishtin kokës, ku po shkojmë dhe çfarë po bëjmë. Mirë se gjeta. Mirëservet dhe faleminderit për interesimin që po tregoni për jetën time. Është kënaqësia e jonë dhe përveç interesimit, ne vim dhe të marrim kështu një shembull. Një shembull jetësor se si punohet fort, se si jepet kontributi dhe se si besohet tek e vërteta. Është e vërtetë. Jeta ime është një jetë me një kalvar të vështirësisë që dhe vetë kur i kujtoj herë-herë, them si ka mundur t'i rezistoj kësa jete. Me gjitha të jeta ime filloj mirë, si gjithë familjet në Tiranë, jam qytetare e Tiranës, me prinder intelektual, që kishin studuar, edhe neve fëmive na futën atë dëshirën për të studuar, dhe studuan fort. Deri këtu shkoj mirë, unë sa isha e re, shkruanja, e kisha këtë dhunti, kam shkruar që e vogël. Erdi një ditë, edhe unë kryova familjen time, dhe kjo familje pati jetën shumë të shkurtër. Dhe dua t'ja u them këtë gjë në si thuash në fshetësi, po do ta marri vesh dhe publiku. Kaq shumë e donja punën e shtypit, e donja dhe familjen sa thonja të martohem, të bëj një djalë, e donja djalë patjetër dhe të bëhem një gazetare e famshme. Të ndahem dhe të bëhem një gazetare e famshme. Shikur shkonte fantazia ime. Dhe erdi një ditë që mos vëm themi Zoti, po fati më rezervoj vetëm këtë që u ndava dhe rita një fëmijë jetim. Më la buri sepse familja ime u cilësua nga pushteti, armiku i popullit. Të gjithë burat në familje u futën në burg. Mbeti jashtë djali im 2 vjeçar, vllai im 17 vjeçar dhe djali i Xhaxhait, vllai i Fatosit, un Fatosin, Fatos Lubonjën, e kam djalë Xhaxhai. Vetëm këta, tre meshku i ngillën për jashta, dhe pasaj mbetëm një tu femrash të internuar, në vështirësi. Unë atëre punonja isha gazetare nga revista Ylli, me që femra ishin të pakta që shkruanin. Atëre mua më të roqi revista Shqiptarja e Re dhe kam punuar fort. Isha e re dhe e donja profesion në gazetarit. I kam rënë Shqipërisë rreth e rrotull. Juve tash i keni makina, ju gazetarët, jeni të privilegjuar. Neve ku të i gjenim? Në maj makinave, në për trena. Por realizonim, sigurisht, të motivuara, të kuadruara. Ishte njeri ju i socialist me muskuj. Nuk kishte atere dëshira, ëndra, vetëm ishte puna. Mi gjitha të prape do një atë punë. Kur ndodhi kjo që unë, familja ime u cilësua armiku i popullit, shdo gjë u shkatrua. Mua me la bashkëshorti me një fëmi 2 vjeç. Dhe nga puna sigurisht më hoqën. Qëfar të bënja, këtë fëmi donë të hante. Të gjithë ishim pa punë. Atëre me fëmijën në krah kam shëtitur dy erëve të pushtetit dhe njëri t'i thash, në qovë se s'jam e zonja unë të rritë dhe të edukoj një fëmi, shpëton i djalin, ishte 2 vjeç. Dhe më futën në punë në roba kjepsi. Ti në nështrojësha punës si nëzën se me ndohë unë 26 vjeç, që kisha një fëmi për të ushtyër, vlajnë që ishte pa punë, motrën që ishte pa punë, mamanë e nëzorën në pension.
dhe duhet një shtroj shansën se të mësonja. Dhe unë roba gjepsin nuk e kisha ide, nuk kam qënë kur e gjilpërës. Në kodin e punës theshte që në qose punëtori realizon mbi 70% të normës, ndërmarja është detyruar të paguar. E punova fort. Dhe duke i vënë për para ligjeve, edhe pse s'më donin, dhe më vinin njerës të më ruanin, më detyruan të paguajnë, po me kategorinë e parë. Dhe unë dhe 15 vjetë që ndeta në roba qepsi, nuk me jep një kategori. Se një nga pikat kyqe të marjes e kategoris, ishte ana e pastër e biografisë. Dhe unë kisha epitetin më të tmerrshëm armiku i popullit. Pastaj kur roba qepsia, po gjatë kësaj kohë unë kam punuar në breg të lumit, me gabelët që ngrini marka me rush, të kalbur, e më hanin grenzat kaj qumë, sa kur shkonja në shpiqante të djali, se nuk më njifte, mi ishte ndryshuar fytyra për të mbjetuar. Lëvizja demokratike më gjeti në punë pastruse, se i ka nga roba qepsias, edhe 200 lek, 20 lek ka marrë, edhe jem një gjak pa pushim. Nuk, u bëra 38 kile. Me gjithë e arita të gjej një punë pastruse në hotel. Atje kam hequr të zeste e vullirit. Se e dinin ku shisha vinin, më bështynin, në sheshje unë t'i lanja, me esnin me këm me balt, dhe unë një kokën. Dhe nuk ishte nga këto që lajmë tashin e jo. Ishte një shkop, i madh, tre këndsh, prej druri, dhe atje më bështile një copë batanije e vjetër. Dhe me ndohën 38 kile. Duhet ju binja koridoreve edhe dhomave që ti pastronja dhe të lanja banjot. Jo me sot, kështu po një sot kaustike që unë duar gjithmonë më rridhnin dhe ja ku i kam akoma, i kam shënjat që mi çante ajo soda. Po duhet punoj. Dhe kur filloj lëvizja demokratike, ju betohem, kam qënë e para që kam vrapuar. Kur filloj greva e studentëve këtu, unë atëre nuk banonja këtu, banonja ke mamaja. Këtu ngrise, gdhiesha, ngrysesha. Edhe kur u dha, që zbritëm poshtë në Tiranë, që u hodhë busti, unë shisje kam kokën. Më kanë gjuajtur ata policët, se doli një djalë atje me një flamur pa yll, se të rinjt janë trima, se ta të vjetrit i masin gjërat. Edhe polici e këlloj. Unë kisha marrë një çantë me sapuna nga ato 5 lekë që t'ja usil një këtyre grevistëve dhe nuk arrita t'ja u japë. Edhe unë me atë çantën me sapuna ja futa policit. Polici mua më këlloj me shkup. Edhe më ra me atë kondaku dhe unë ja kam kokën e kam kujtim të kësaj. Të betohem, nuk mendonja interesat e mija, mendonja vuajt se ishte një popull i tërë. Ju nuk e dini, çdo të thotë, kur shkoni mi jepni më gjakë, kësa erë më karën të fikët atje, dhe më zgjon të zëri djalit, që më thriste, mami, duhet të shpinja buhë. Me lëvizjen demokratike, u bën ndryshimi sistemit, atje unë them që atere që u prishën shumë vënde pune, njerëzit dollën ajde, do t'i fillojmë nga e para. Bota ruan gjërat mira e mira vjeçare, në ato që ishin ngritur në këto 20 vjetë, ishkat ruan. Me kitha të nuk kërkova, asgjë për vetën time. Punonja atje në hotel, dhe erdha këtu në qytetin studenti. Si fillim, punova në sportel. Ke godina 13 dhe u lunturova që munda të marrë një dhomë. Më dhanë, ishte drejtor Gjin Progri. Jam shumë mirë njojse dhe në jetë të jetës do të falenderoj. S'kisha asgjë, se të tëra i kisha shitur për të mbjetua. Dhe mi dha të gjitha, me tavolina, me karike, dhe unë blinja një gjë, ja kthenja për sëri. Po gjithë sa i kohë, gjithë kohën kam shkruar. Nuk u ktheva më në shtypë,
Filova si thua shu, filluan së mundje, del nga dal, ajo, diabeti, tensioni, më shqetësonte, dhe u bëran qik dembele. Shtëpia këtu një dhomë. Edhe, po përsëri, kam marrë pjesë në lëvizje, në përfushata, kam shkruar shumë, kjo se do shfletohet, bile, shkruaj dhe atere, Zoti luftës dhe gjatë derdhjes, i binja Gramoz Ruçit, që ti biesh Gramoz Ruçit, duhet ta matësh veten mirë. Më thyen xhamë, çfarë s'më bën. Megjithatë s'kam pasur frikë. Shkrojta pastaj vampiri politikës, i binja Edi Ramës, në kohën e përmbytjeve. Shqipëria mbytej, Edi Rama vajti bëri dhëmbët 10.000 euro, se sa ishin. Dhe ne s'kishim bukë të hanim. Kështu nuk e njohë frikën, po kur në 2005 punova fort. Dhe përsëri nuk kërkova kur gjë për vete. Kur vinja rrugës, kisha vajtur të blenja ca qep në një dyqan këtu, më kalon një makinë. Ne i si e makina, unë shkjuaj në makinë, një robë më bësi e njojtur. Dhe më shkoj mëndja për një herë për Lirin Berishën. Kam pasë shodje klasë. Kemi qënë komëshie, jemi rritur në bashkë, vajzë mrekullueshme. Nuk e kisha takuar në këto vite, ishte zonjë presidenti. Nuk kam natyrën këtë. Edhe tashi nuk do të takonja, nuk do të kërkonja. Po thira, instiktivisht, zoti. O Lil, makina shkojnë qikë më tutje, të duket si film, është vërtet. Edhe ndaloj. Kja ndaj, vërtet zbriti Lili, po është një pjesë këshu, ajo në të lartër. Më thërot, ta nga lëbonja atije, jo i thash jam Makbule Qeqo, se njasim këshu me Makbule. U takua me shumë malë. Jemi rritur njëra me tjetërën, nënën e Lilit e kam dashur shumë, babajnë e Lilit e kam dashur shumë, motrën, dhe erdi, firmosi, Lola tashi në peticion. Ishte shumë gjithë përfshirëse, çështja e, le themi, paksa e kaluar e Zotit Fullani, apo jo, por ishte një nga ato aktivizimet sociale që janë kaq nevojshme, janë kaq të dobishme. Ju jeni të rinj. Unë kam pasur fatin, jam 66 vjeç, ti njoftë të gjithë këta. Fullanin, zotin Amik Dokle, që kam shumë respekt, Kastriot Islamin, të majtë të djatë, zotin Sali Berisha, që edhe ta shti ngrijem në këmbë. Njerëzit e punës unë i adhuroj. Këta qapaqullët që punën e parë ministër, krye ministër, edhe çështjen Fullani, që unë i dola, ishte sepse unë Ardianin e njoh që fmi, vinte në abortim, ishin një grup shokës, vllai tim, ky Ilir Dedja që e arrestuan, Ilir Dedja është i biri Rifat Dedjes, ka qenë ambasador, vini në abortim, Ardiani ka qenë tipi i shkathët, kishin qef muzikën, si që janë djemë dëri. Unë isha palindur djalin atëre, bilem zuri njerë korenti. A djalin e di dhe i di aftësit mendore të këtyre njerë dhe i njo mirë. Shquet a ju që ka intelekt. I ati a djalin ka që janë Fullani, ka që buri mërshur. Dhe ju i hapi rrugën djalit. Pas njerë a djan Fullani nuk është shquar për një mënshurik, për të arritur në sfera ka i të larta. Dhe gjatë tyre 10 vjetëve që ai ka qenë guvernator, unë thonja si ka mundësi që unë gjithë ka që lartë, nuk është shquar, asë për do një, se një njeri me vlerat që të jetë 10 vjetë guvernator, është numri 2-3 i shtetit, si bje. Duhet kishte lënë një vej për madhoren, studimia, të kishim pan një mirëqënje, banka është ajo, që manovron mirëqënje në një populli. E dinim, ishe bërë shumë i pasur. Shumë i pasur.
ja, i djali ti aty, babo, ja aty vjen me makinë, ato fulani që arriti në Vlera, kajtë më dha, me një pasuri prallore. Si, si. Djali papunuar, e bia papunuar, Fiona ka qënë, shtu them ty u katandis, u bësi Miss Hollywoodi, dhe të dhimbet vetja, të them të drejten. Jo vetëm vetja, për i gjithë këj popull, që vuan kaj shumë. Dhe kur plasi vjedhja, që ajo ishte, ishte diçka këshu, ishte shumë prall, prall. E pashë që luan të diçka e pisët. Dhe me daljen atë protestën që bëm për para bankës, u takua. Unë, Basiri, Altini, Zirkoni, të gjithë këta që intelektual që ndjenim që mashtrimi dhe pislëku kishte arritur në Maja, vërtet të larta dhe shumë të egra, që po e qonte këtë punë në katastrofë. Dhe vendosëm të organizojmë këtë shoqërinë civile duke organizuar firmosjen e një peticioni për 2 muaj rjeshtë. Kemi ndejtur në tavolinë aty. Vinin gazetar, ishte Ida Nurshe, shumë aktiviste, po kishte edhe punën. Unë kam fatin që janë dhe pensioniste. Dhe Basiri më kanë ndejtur në kra. Dhe të tjerë kanë ardhur. Zirkoni e erdi një kohë që e panë që filloi të ketë për masa, që filloi të trëm pushtetin. Mua, unë gjatë sa kohë në darkë shkruanja, më vjen në një mesazh që më kërcënonin, hiq dorë, plus gjatë ditës në kanë ardhur të tjerë, në tonë, hiq një dorë nga kjo punë. Unë strëmbesha jo se, unë se njo frikën. Po, si ka thëna jo, po për sëris, po bëhem kështu, më mirë një fundit të mërshëm, se sa një të mërë par fund. Edhe ja, unë jam duke jetuar të mërin qëto ditë. Ana ekonomike, pasiguria, për të disa të nërë, mua më kanë kërcënuar të më nëzjerin nga kjo dhomë. Edhe kjo është një të mërë pa fund. Mos dishtë a hapësh dherë në një shpije të thuash e shpija ime, që këtu fillon drama. Edhe i ndejtëm kësaj shoqërie, ne mendonim të përhapnim tavolina, po vinde e qëtishme. Kur vinim tavolina në për Tiran, na ishte policia bashkjake. Vetëm këtë tavolinën tonë nuk na e nga cmonte. Edhe ishte kontrasti. Policia bashkjake na ishte tavolinat, policia e shtetit na ruante. Gjithmonë kashinesh ishte një makine policisë që na ruante. Vinin njerëzit nga të katër anët e Tiranës, në ato djelë për vëllus, dhe neve mblodhëm 14 firma. Na luteshin, hajdeni në përpika. Nuk na lejonin. Bëm 14, unë u futa mes deputetve. Atëre, në atë periudhë që filloi çështja e fullanit, një qendrim progresist mbajti deputeti Erjon Braçe. Që unë përsëri tash i nxjerr pikpyetjet, se një nism edhe nga një person që është deputet që përfaqëson popullin, duhet kërkonte gjëra më të sakta. Të luftonte, si shpo luftonim ne. Dhe ashtu i thash dhe atë dit, atyre të gjithë deputetve, për para se t'jeni deputet, jeni qytetar, hajde një firmosni. Dhe fulani, si që pam, duke pasur dhe neve që ti bëjmë qefin vetës, po asgjë asna pyet i njerine, shkarkohet. Dhe më e madhja ndodhi, arestohet. Këtu filloi pileja që të gjithve nalë me pikpyetje. Ku është fulani? Ares shtëpije? Si s'po gjëndën fajtorët?
ku janë pasur njerëj që ka gabuar. Të gjithë e dinë se për një shishe shampanj është dënuar një funksionar shteti ose ashtu. Këtu të rezultojnë, ta ketë trashëgimi, e mbrala, ta gëzoj, po u bën super miliarder. Parë në optikën tuaj, të një personi që del në ballë gjërave, dhe të një personi që ka kaluar aq shumë sa vjen një moment që gjëra që janë të vështira nuk të bëjnë më përshtypje. Më thënë, deri aty ka arritur ndoshta thika në kockë, më falni për shprehjen. Çfarë po ndodh? Çfarë shikoni ju si aureol rrethuese të gjithë neve? Do me thënë, ka disa ndasi kaq çuditshme dhe shpeshherë kaq të pashpjegueshme sa duket sikur jemi të gjithë në një gjendje ankthi dhe në një gjendje pasigurie që shkon deri në gjenezë. Këtë pasigurinë them e ndjejmë neve populli më shumë se kushdo tjetër. Po them edhe ata që janë në pushtet, them se e ndjejmë këtë pasiguri. Këtu është për një mishmash që se cili mundohet ja kaloj njëri tjetrit. Nuk ka një qartësi. Duhet të veproj ligje. Unë si jam juriste, nuk jam ekonomiste. Po të pak të ndita ashtu, ta klasifikoj një gjë. Mirëqenia e një populli është puna e mire qeverie. Unë thash, edhe e them deri sa të mbyll sytë, me shpirt dhe me ndjenja jam e djathtë. Por nuk pash. Nga e djathtë ta pam këtë që ikuaj komunizëm, që isha ashtu po, pam këtë që njerëzit lëvizën të lirë, po dhe kjo e kam thënë dhe sot në një shkrim. Krijoj ca, zgjoj ca ëndra që u këthyje në shpirt zi njerëzit, ikën, unisën në përbot, arruan prindrit, lanë shtëpit e tyre, erdhen me ato lek të pista, sepse unë kam punuar 20 vjetë dhe s'kam lek të abuk, do thuash leku ati është me shumicë, erdhen, ndërtuan shtëpi, vrëmbyen, krijuan një liri që përjashtuan ligjin. Nuk ekzistonte ligji, nuk ekzistonte e imja e jotja, ligji të fortit, ligji gjunglës. Në qovë se do hiqet ky mentalitet, që çdo njeri të zbatoj ligjin, të njoj pronën e tjetrit, të vlerësoj punën e tjetrit, dhe t'i jepet djersa popullit, atërë, themi se këtu në Shqipëri do ndryshoj, sot për sot, këtu është mjerimi ma. Mirë, përsa kohë që gjërat ndodhin, ne kemi një reagim të vakët si shoqëri. E kemi kaq të vështirë të ngrihemi dhe të kërkojmë ato çka është e jona. Edhe për këtë do jam... Unë kam jetuar shumë etapa të këti vëndi. Në kohën që u hodhë diktatura, unë ngrit një populli tërë dhe nuk pyesnim. Ju nuk e dini se që është bërë ato kohën në Tiranë. Dal nga dalë, evulloj shoqëria, do me thënë, evulloj duke patur gjërat, kishte të drejt në fjallës, të lëviste, të bënde. Dhe erdi një kohë që diquam gjëra monstruose. U vodh floriri. Si vitën pasuria kombëtare, thesari kombëtar. U bë e madhe. U tregua vjedhje nga pushtetar, me video e si ti doni, u quaj të të manipuluara, as njeri su dënua. U vran njerës në bulevard, as njeri fjal. Plasi gërdeci, u vran njerës, u ashu, fjal. Popullin grihi, po kur smeshte as një përgjigje, as një reagim, nuk shikoheshin fajtorët. Pra ndaj unë e pash dhe ato dy muaj të nxehtë atje, kur kishim peticionin. Vinin njerëzit se po ju plaste e shpirti. Do firmosim, thonte se po na plas shpirti. Po as gjë s'bëhet këtu. Dhe vërtet as gjë s'bëhet këtu. Sa pa ndruar, sa pa reaguar shteti
të mendoj njerë për këtë popull. Është shumë keq. Njerëz shumë të pasur dhe njerëz që po vdesin për bukë. Ku i jetën? Si e shikoni media në gjithë këtë larmishmëri gjërash, shumica e cilave nuk kanë as dritë as shkëlqim, as bukurinë në fakt? Media, unë më lejoni ta quaj veten dhe unë jam njeri i medias. Dhe i kuptoj tendencat. Për shembull, kuptohet kur një, po flas për televizionin, është nga e majta ose është nga e djatha. Edhe kjo të vjen keq. Prandaj, ndoshta një njeri tjetër këtë intervist, siç po flas unë, sikur po flas midis miq, nuk mendoj se është media dhe mund të më gjykojnë edhe për keq. Si që më shkruanin një kohë që ore ty e djathta të vuri në punë në shërbimet qeveritare. Më po në shërbimet qeveritare, unë si isha as drejtoresh, as në një funksionare, isha një punojnë se e thjesht. Kur mbi mua ishin njerëz që me gjitha të media, kur të bëhet media e paanshme, them se do ketë, media ka shumë fuqi, i thonë pushteti katërt. Dhe duke realizuar me vërtetësi media të vërtetën, paanshmëri politike, atër, do jetë, media është fuqi e madhe. Patët edhe të rinjë për krajush. Patët nga të forcën e bukur që sa do të mundohet të qelë nuk i ka në fakt, nuk e ka shpesher terenin e duhur për të lulëzuar dhe për dhënë gjithë shkëllqimin e mundshëm që ka forca e rinis dhe rinia në përgjithsi në shumë fusha. Si e keni parë këtë si bashkuftare tuaj në të paktën në këtë aktivizim të shoqërisë civile? Unë kam pasur fatin e madh që për shumë vite, për 22 vjet të jem mes të rinjve. Se kam jetuar këtu në qytetin studenti. Edhe më thonë njerëzit dhe njerë më shojnë, shu, më thonë, ta nga mba e shmirë. Më fali në një qikrini. Ata janë mira të rinjë këtu edhe. Me të vërtet, ndikimi i rinjës, unë i dua shumë të rinjë. Edhe më shumë miqë kam të rinjë se sa mosha ime. Të rinjë kanë nevojë. Janë të etur. Dhe ne shqiptarët jemi shumë të bukur. Shumë e thithim gjën shumë shpejt. Ju jeni të rinj, ju kujtohet kur shikonim na një çfaqje me këto kërcime të roke e kështu, thonin ma do vi një ditë që ti bëjmë neve këto gjëra. Ne i bëjmë më bukur sa të Jugoslavët i bëni kështu si gjimnastik. Shikoj këta tanët si kërcej. Edhe unë që jam plak, kam qef dhe i kërcej ato. Do me thënë rinja, do të diapazon, do të jepet mundësia. Po i mësojnë gjuhët vetë, a ka të rrisë sot që zdi anglisht, edhe zdi një gjuhë të huaj, që smeret me teknologjin, me kompjutra, me ashtu. Unë me zi e mësova kompjutrin. Një pijim 8 vjeç, di më mirë se unë, dhe kur vjenë më futet, i thënë, kikë nëna, mos më aprish, se zdi unë të kthehem ati. Unë këto telefonët me touch të i keni juve, unë zdi ti përdorë, unë i dua ato me të shkruar. Prandaj rinia, dhe të vlerësohet rinia, jo ngellën në përpushtete, pleq, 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 bolne. Nuk i takojmë udhëqeve. Jemi dekompozuar neve, ne jemi me, mund kemi, mëse mendimi, ashtu, i pyestin njerë, nishim në një, ashtu, dhe i thanë, qarpe, kishte shkuar në Suedi, a që ishte hutuar, a ju sa tha, pleq me mikra deri këtu, ishi shkencëtar. Për andaj, mendimit më të vjetrit duhet vë në balans, për duhet ja dhe në hof të rinjve shumë, jam shumë dakord që të rinjë, vërtet kjo qeveri ka shumë të rinjë, ka shumë të rinjë, po duhet të provojnë me një punë, jo punë e parë ministrë. Me gjitha të koha është faktori më i mirë që mund të vlerësoj gjërat. Më duhet të të falenderoj shumë për këtë rëfim të rallë dhe të sinqertë, dhe duhet të uroj
të shohësh atë që ti do të shohësh në realitet. Edhe diçka do donja ti drejtohesh apo kush do më dëgjoj. Nuk ndëroj dot më që unë me forcat e mia të bëj një shtëpi, të blej një shtëpi. 150.000 lek pension kam. Faktikisht jam lutur edhe i qeverisë më pashme, jam lutur. Kam bërë kërkesë se mendoj se më takon për një pension të veçantë. Ku të më fute brënda të mund të ble, unë ble nga to ilaqe qenç, nuk më vjen turp ta them këtë. Ilaqe që ju japin pensionistve janë një sheshte e ashtu nuk kanë asë një vlerë. Të mund të kurohem diku, të bëj një ditë pushim, pensionin bota i quan relax. Unë kam 6 ditë që nuk dal nga shtëpia se s'kam bukë. Sot nuk arrita të bëj 400 lekë, 300 lekë bëra. E pra, qeveria duhet të shofi në raste të tilla. Nuk kam ardhur as nga në një vënd tjetër, jam e lindur dhe e rritur në Tiranë. Nuk më takon një shtëpi, nuk më takon një pension. Që 20 vjetë kam punuar, 29 vjetë më vunë, sepse duhet hap një gjyqe, ku kam unë lekë të hap gjyqe? Të më ndimoni, të më ndimoni. Kërkova në një qeveri tjetër, e dishë më thanë, do të shkosh në azil? Më të reguar në azilin. Êshtë e të mërshme, unë kam familje. Unë me zi e rita atë djalë. Nuk jetoja, mund të jetojt veti 4-5 këtu. Prandaj, që këtu duhet filloj ana humane e shtetit. Të trajtoj njerëzit me vërtetësi dhe me dashuri. Dua ta mbyll me të shprehje. Të trajtoj njerëzit me vërtetësi dhe me dashuri. Me atë çka na mungon shpeshherë, na mungon dhe aq më keq kur mungon në kupola drejtuese, pushteti i cilëve shpërndahet mbi gjithë ne apo jo. Faleminderit. Edhe nga ju shumë faleminderit që më lejuat të bisedoj, më shumë se sa ti të drejtojmë me projekte mediave. Unë jam njeri i thjesht dhe dua ta shkoj jetën në mënyrë të thjesht. Është më e vërteta. E thjesht është gjithmonë e vërtet. Faleminderit dhe ju. Miqtë mi, ju përshëndesim.